ishin Çift Muzik dhe Loredana kanë pasur një nga ekipet më të mira të marketingut, ose janë vetë shumë të zotë. Ata ja dilin gjithnjë të bëshin kryefjale mediave duke përdorur taktika të ndryshme. Me siguri e mbani mend kur në 2021 na bën të gjithëve të besonim se ishin bërë prindër sërish duke publikuar foto me një bebush, por më pas rezultoi se thjesht kishin xhiruar një videoklip dhe fotot ishin pjesë e tij. Po e risjellim këtë histori për shkak të disa postimeve të Muzik që na troqën vëmendjen. Ai ka publikuar në Instagram disa foto që kanë një emërues të përbashkët, një bebe. Kështu ai ka publikuar foton e pampersave, atleteve, biberonit dhe rrobave dhe karrocës, si dhe një bebe që ja ka mbuluar fytyrën.